Kryeministri Edi Rama në ambientet e kryeministrisë ka folur për ngjarjen e 21 janarit, pas takimit që ka patur me familjarët e 4 viktimave. Kryeministri u shpreh se nuk do të jetë e largët dita kur do vjen përpara drejtësisë urdhëruesit, vrasësit dhe ato të cilët kanë shpallur të pafajshëm vrasjet e 21 janarit. Rama tha gjithashtu se 21 janari është vetëm dosje pa gjyqë, por që një ditë, atëherë kur drejtësia të vjet në vend, do vjen para drejtësisë përgjithësisht. Çdo politikan që sot nuk sheh tek familjet tuaja, tek prindrit dhe jetimët e katër dëshmorëve të 21 janarit, barën e vet detyrimit për t'i hapur rrugën drejtësisë, nuk do reformën drejtësi. Po është pengesa kryesore e saj. Çdo prokuror dhe gjykatës që nuk ndjen sot peshën e turpit për vuajtjen tuaj të pashoqe, për ballë murit heshtur të kështjellës sistemit korruptuar drejtësisë, nuk do reformën drejtësi, po është vetë arsyeja pse kjo reformë duhet bërë, por sot nuk jam kokulur për para jush dhe nuk do të shkoj kokulur bashkë me ju as për para për mendore të shtrirë në bulevard, pikërisht sepse nuk e kam trathur e 21 janarin. Kjo qeveri nuk e ka trathur 21 janarin. Ajo u ndal edhe te sistemi i drejtësisë duke cilësuar të kalbzuar dhe se atëherë kur të vendoset drejtësia për 21 janarin, do të ketë drejtësi në këtë vend. Në fund Rama tha se ne nuk e trathojmë 21 janarin. Partia Socialiste nuk do të trathojë as reformën në drejtësi.